Komenti i fjalëve të urta. Të dashur më Krishtin, sot lexojmë nga fjalët e urta, kapitulli 5, vargu 1 deri në vargun 15. Birim, ki kujdes për diturin time, vëri veshin arsyetimit tim, me qëllim që ti të ruash gjykimin dhe buzët e tua të fiksojnë diturin. Solomoni, si do shikojmë dhe më poshtë, dëshiron fort të parlamëroj birin e tij kundër njërit prej mëkateve që bëhet më shumë, pra kundër mëkatit të kurvërisë, i cili ngacmon dëshirat rinore, por pothuajse të gjithë njerëzve. Ata që ja vën veshin këshillave të shëndosha dhe mësojnë nga përvoja e të tjerëve, zhvillojnë arsyetimin e vërtet. Por mund themi se ajo që mëson më shumë njeriu për të përballuar ngacjet, prova dhe tundimet, siç është edhe pasioni i moralitetit ose kurvërisë, është fjala e Perëndisë. Për këtë apostull Shën Pavli këshillonte birin e tij Timotheu duke i thënë: "Por njerëzit e këqij dhe mashtrues do të shkojnë keq më keq, duke gënjur dhe duke u gënjur vet. Por ti qëndro në ato që mësove dhe u binde plotësisht, duke e ditur prej kujt i mësove, dhe se që nga fëmijëria i njeh shkrimet e shenjta, të cilat mund të bëjnë të ditur për shpëtim me anë të besimit që është në Krishtin Jesu. I gjithë shkrimi është i frymëzuar nga Perëndia dhe i dobishëm për mësim, bindje, ndreqje dhe për edukim me drejtësi, që njeriu i Perëndis të jetë i përkryer tërësisht, i pajisur për çdo vepër të mirë." Pra, të dashur më Krishtin, për probleme dhe sfida që na shfaqen në jetë, dhe kur bëhet fjalë për tundimin e mishit, ne nuk do të bisedojmë me njerëz të cilët nuk janë kompetent, pavarësisht se mund të shfaqen si të tillë, por neve duhet të konsultohemi me shkrimin e shenjtë. Dhe patjetër që shkrimi i shenjtë kërkon interpretim të saktë dhe këtë e gjejmë në kishën ton ortodokse. Por le të flasim më poshtë, sepse buzët e gruas që shkelin kurorën nxjerrin mjaltë dhe goja e saj është më e butë se vaj. Tani Solomoni na flet për mëkatin e gruas e cila shkel kurorën ose të një gruaje që merret me prostitucion. Gruaja që shkel kurorën është një prostitutë që jep veten për qëllime të urta. Ajo mund të mendohet edhe si një simbol i mëkatit, i botës së ligë, i fesë së rreme, i illojtarisë apo i çdo tundimi i joshës që hasin bijtë e njerëzve. Buzët e saj nxjerrin mjalt, që do thotë ajo ka fjalë të ëmbla. Fjalë të cilat duken të ëmbla, të buta, por që janë të shtirura. Ajo është një folse joshëse, e zhdervjellët dhe dinake. Por në fund, ajo është e hidhur si pelini, e mpret si një shpatë me dy presa. Si shtash në fillim ajo duket e këndshme dhe dëshirushme, por në fund ajo është e hidhur si pelini. Pelini është një bim shumë e hidhur për ata që kanë provuar dhe mëkati në fillim është tërheqës, por më pas ai ka një shije shumë të hidhur. Dhe këta kanë provuar të gjithë ata që kanë mëkatuar. Dhe çmimi për të shkuar me të, pra me gruan lavjere, është e për i lartë. Është një ndërgjegje fajtore, brejtja e ndërgjegjes, skandali, sëmundje gjenitale, martesat e prishura, fëmijë të braktisur, shtëpi e ndarë, shqetësime mendore dhe një mori sëmundje të tjera që vjen nga ky mëkat. Dhe vargu 5 thotë: këmbët e saj zbresin drejt dhekes, hapat e saj çojnë drejt për drejt në Sheol. Ajo nuk ecë në shtegun e jetës, por ti nuk i jep rëndësi kësa gjëje, rrugët e saj janë të gabuara, por ti nuk e kupton. Ajo, pra, gruaja lavjere, i qon viktimat e saj drejt një rrugë me një kalim, pra që nuk ka kthim, drejt vdekjes dhe Sheolit, pra ishte bota e të vdekurve, ku njeriu hynte në atë pra si shpirt dhe nuk mund dilte. Kjo grua nuk mendon fare për jetën e mirë. Karakteri i saj është i gabuar dhe dredharak, dhe ajo nuk e kupton se sa poshtë ka rënë. Po ashtu edhe ata njerëz që shkojnë me atë nuk japin rëndësi kësaj gjëje. Ata shikojnë vetëm kënaqësinë e çastit. Por, siç thash, fundi i mëkatit është shumë i hidhur dhe ka pasoja katastrofike.
Vargu 7 thot, prandaj, tani, bite mi, më dëgjoni, dhe mos u largoni nga fjalët e gojësime. Pra, ndërsa merë parësysh gjithçka që është në rrezik, Solomoni i shtron një paralajmërim solemn bijve të tij. Të dëgjojnë atë dhe mos largohen nga ajo që do të thotë. Patjetër Solomoni fliste dhe nga përvoja e jetës së tij. Dhe të rinj duhet i dëgjojnë të rriturit, të cilët kanë përvojën e jetës ose duke dëgjuar ose nga gabimet e tyre. Prandaj, fëmijët duhet bisedojnë me prindërit e tyre dhe problemet e tyre intime nuk duhet diskutojnë me njerëz të cilët nuk janë të familjes ose siç thash në fillim, njerëz të cilët nuk janë kompetent, pavarësisht se si ata mund paraqiten. Dhe vargu të thotë: "Mbaje larg prej saj rrugën tënde dhe mos ju afro portës së shtëpisë së saj." Një mbrojtje për të përballuar tundimin e kurvëris është që të largohesh nga rruga e lavirës. Pra, duhet ikur larg shtëpisë. Nuk duhet t'i afrohesh tundimit. Nuk ka kuptim t'i kërkojmë Perëndisë që t'na shtirojë nëse ngulim këmbë të luajmë me objekte apo vende që lidhen me mëkatin. Prandaj të dashur më Krishtin duhet bëjmë kujdes. Ne nuk mund të shkojmë në një vend ku kryhet mëkati, ose t'i afrohemi një grua lavire dhe pastaj t'i themi Perëndisë na shpëto. Është dikush i cili hyn në gojë të ujkut me ndërgjegjen e vet dhe i thot pastaj Perëndisë, Perëndi më shliro nga kafshimi i tij. Kjo gjë nuk bëhet dhe Perëndia nuk mund të vihet në lojë. Ne duhet mësojmë edhe nga shkrimi i shenjtë. Le të kujtojmë historinë e Josifit, i cili iku me të katra kur krye Potifarit kërkonte ta tundonte. Iku duke i lënë asaj rrobën në duart e saj. Prandaj edhe ne kështu duhet largohemi nga këto vende. As nuk duhet afrohemi, as nuk duhet hedhim syt, që mos të rrezohemi. Dhe vargu 9 thot: "Por të mos u dhën të tjerëve fuqinë tënde dhe vitet e tua dikujt që nuk ka mëshirë." Ata që shkojnë në shtëpi publike ose kanë një lidhje me një grua që shkel kurorën ose është një prostitut, ata njerëz humbasin vitet e jetës së tyre dhe shkojnë tek ajo që nuk ka mëshirë. Si ndodh kjo? Disa njerëz që janë të respektueshëm në sytë të tjerëve, mbasi bëjnë këtë mëkat, ata bëhen pre e këtyre njerëzve të cilët i kanë robëruar. Dhe dim që këto marrëdhënie të fsheta i morale shfaqen dhe fillojnë shantazhet dhe të gjitha njerëz janë të detyruar që të paguajnë me jetën e tyre, me nderin e tyre atë çfarë ata kanë bërë, sepse ajo nuk ka mëshirë. Dhe vargu 10 thot: "Me qëllim që të huaj të mos ngopen me pasurinë tënde dhe mundi yt të mos shkojnë në shtëpinë e një të huaj." Pra është ajo çfarë tham më përpara, se njerëz të cilët e kanë lënë veten në dorë të këtyre njerëzve të pamoralshëm, ata prishin gjithçka që ata kanë ndërtuar me mund e me djersë, sepse janë të detyruar për shkak të shantazhit ose dhe për shkak të vesit që t'i humbasin të gjitha. Edhe vargu 11 thotë: "Dhe të mos rënkosh kur do të vijë fundi, kur mishi edhe trupi yt do të jenë të konsumuar." Fundi i një jete të tillë është rënkim i stërgjatur, ndërsa trupi zihet nga sifilizi, verbëria, smundje të ndryshme të cilat trashëgohen seksualisht dhe siç është edhe sida. Ashtu si apostullin Pavli i shkruan Korintasve: "Largoni nga kurvëria. Çdo mëkat që kryen njeriu është jashtë trupit, por ai që kurvëron mëkaton kundër trupit të vet." Pra, të dashur më Krishtin, arsyeja që sot trupi i shumë njerëzve rënkon dhe ka sëmundje të pashurueshme, siç është dhe sida ose dhe sëmundje të tjera me probleme psiqike, vijnë për shkak të mëkatit të kurvërisë. Sepse jo vetëm trupi lëngon, por edhe ndërgjegja e akuzon njeriun dhe nuk e lë të qetësohet. Dhe vargu 12 na i thot këtë: "Dhe të thuash, vallë, si ureva mësimin dhe si e kam përçmuar qortimin zemra ime." Pra, përveç dhimbjes trupore, siç tham, kemi edhe mbretjen e ndërgjegjes, që është zëri i Zotit brenda çdo njeriu, që e akuzon njeriu për mëkatin që ka bërë, dhe kjo nuk e lë të qetë. Prandaj sot ka shumë sëmundje mendore, ka shumë strese, dhe njerëzit janë të shpërqendruar për shkak se kanë lejuar veten të lirë të bien në këtë mëkat. Vargu 13 thotë:
Nuk dëgjova zërin e atyre që më mësonin, edhe nuk u ofruara veshin atyre që më udhëzonin. Patjetër që mbretja e ndërgjegjës do t'i thotë këtij njeriu që ti gabove, edhe ai njeri do pendohet që nuk e dëgjoj zërin e arsyes, nuk e dëgjoj mësimin e kishës, nuk e dëgjoj mësimin e etërve, dhe të atit të rëfyës ose të atyre që këshilluam që ai të mos më katonte. Por ky njeri e bëri mëkatin e vetë, dhe kështu a i kur nuk të ketë paqe në shpirtin e vetë. U ndodha pothuajse në një të keqe të plotë, në mes të turmës dhe të kuvendit. Përveç se ai njeri do psoj një të keqe për veten e vetë, e keqe ati do të mësohet nga të gjithë, a i do të turpërohet para të gjithë njerëzve. Pra, të dashur më Krishtin, mëkati nuk është vetëm personal, mëkati është dhe kolektiv. Aq më tepër mëkati nuk mbetet i fshehur. Mëkati shfaqet dhe këtë e bën djalli për ta poshtëruar dhe për ta shkatruar njeriun. Dhe vargu 15 thot: "Pi ujin e sternësate dhe ujin e rrjedhshëm të pusit tënd." Dhe në këtë varg, në mënyrë figurative, Solomoni këshillon birin e tij që ai duhet të jetë besnik gruas së tij dhe nuk duhet ta shkel kurorën ose nuk duhet bëj lidhje jashtëmartësore. Dhe i vetmi vend ku ai duhet të shuaj dëshirat e tij mishore është martesa dhe besnikëria ndaj gruas së tij të lishme. Edhe për këtë gjë na këshillon apostulli Pavli në letrën drejtuar Korintasve. Por për shkak të kurvërimit, le të ketë secili gruan e vet dhe secila grua burrin e vet. Burri le të kryej detyrën martesore ndaj gruas, po ashtu edhe gruaja ndaj burrit. Pra, të dashur më Krishtin, vendi ku neve mund të shuajmë etjen ton të dëshirave mishore, siç është dëshira seksuale, është uji i sternëson, që do të thotë në mënyrë figurative, secili për nesh duhet të ketë burrin ose gruan e vet. Edhe apostulli Pavli vazhdon të thotë: "Mos ja privoni njëri tjetrit, veçse nëse jeni marrë vesh për një farë kohe, që t'i kushtoheni agjërimit dhe lutjes. Dhe përsëri, ejani bashkë, që të mos ju tundoj Satanaj për shkak të mungesës së vetkontrollit tuaj."